Gjyqtari i posaçëm Florian Kalaja sjell vëllimin e tretë të librit Dilema Kushtetuese, në të cilin autori trajton çështjet e praktikës gjyqësore, të vendosura në këndvështrimin e standardeve të së drejtës kushtetuese. Botimi i tretë është përzgjedhje nga autori i 15 çështjeve të dilemave kushtetuese, të akumuluara si eksperiencë profesionale gjatë kohës së ushtrimit të detyrës së gjyqtarit në apelin e Durrësit, të Shkodrës dhe në gjykatën e posaçme të apelit për korrupsionin dhe krimin organizuar. Në libër ka shkrime të cilat prezantohen për herë të parë, ka shkrime të cilat janë prezantuar më parë, por janë retushuar dhe kanë marrë formën që ju shikoni. Është një libër që e ka marrë jetën, apo është ngjizur, po themi, në secilin prej krerve, prej 15 krerve, në tre gjykata, ku unë së fundmi kam ushtruar detyrën, konstitucionalizimi përmes kodit civil vitit 1929, përveç këti kreju janë gjitha çështje gjyqësore të cilat unë kam bajt qëndrimen pakic, apo edhe qoftë qëndrimen shumic, apo kontrolet kushtetuse që janë iniciuar nga gjykatat ku kam ushtruar detyrën. Panelistë përzgjedhur që kanë kontribuar në fushën e drejtësisë vlerësuan librin Dilema Kushtetuese 3 si mjaftë vlefshëm për praktikën gjyqësore për çdo gjyqtar, avokat, por edhe në zhvillimin progresiv të jurisprudencës shqiptare. Problemi shtrohet shumë drejt, shumë mirë, shihet nga shumë këndvështrime dhe është në këtë drejtim sigurisht është një libër shumë i dobishëm. Floriani është kontribues në akademi. Ushqen me gjak atë punë që duhet ta bëjnë të gjithë në fakt, sigurisht doktrinarët, por që rezulton të jetë pak anemike, ose ka qënë pak anemike në Republikën e Shqipërisë. Florian Kalaja është autori shumë shkrimeve juridike të botuara në revista shqiptare dhe të huaja, si dhe i librave Gjykimi në Mungesë në Procesin Civil, Dilema Kushtetuese 1, Dilema Kushtetuese 2, Gjykimi në Gjykatën e Lartë, Lirimi me Kusht, dhe së fundmi Dilema Kushtetuese 3. Më thanë që do të merren me çështjet shqiptare dhe